Kryeministri i Kosovës Albin Kurti gjatë diskutimit për procesin e Berlinit tha se të gjitha vendet e Ballkanit perëndimor duhet të përparojnë në mënyrë të barabartë, por se tha se Serbia nuk është e interesuar për bashkëpunim rajonale antarësim në Bashkimin Evropian. Kurti deklaroi se derisa ishte në bisedime në Bruxelles, Serbia punonte në plane ushtarake për aneksimin e Veriut. Derisa unë jam mullur në tryezën e dialogut në Bruxelles dhe në samitin e procesit e Berlinit për të bërë marveshje për të ardhmen, si që pam një javë më parë, Serbia po punonte në plane ushtarake për të aneksuar territorin tonë. Kjo dëshmon se Serbia nuk është interesuar në bashkëpunim rajonal për antarësim në BE, por më shumë në orientime alternative geopolitike që i mundësojnë asaj që të mirëmbaj ambicjet hegemoniste të saj ndaj shteteve përreth. Kurti tha se informatat preliminare të autoriteteve të Kosovës tregojnë se shumica personave të përfshirë në sulmin terrorist kundër policisë e Kosovës në banjës të Zveçanit, janë pjestar të organizatave terroriste mbrojtja civile ose të brigadës veriore. Nëse diçka tregojnë informatat preliminare, është që shumica e dërmuese e atyre të përfshirëve në këtë sulm terrorist dhe kriminal, në banjës të Zveçanit, që rezultoj me vrasin e rështerit policor, heroit të Kosovës Afrim Bunjaku, është se ata ishin pjestar ose të mbrojtjes civile, ose të brigadës veriore, ose të të dyja këtyre. Si pas ti, çështja më e rëndësishme aktualisht është siguria e Kosovës dhe ndëshkimi për sulmuesit e policisë. Këto deklarime Kurti bëri në tryezën organizuar nga Instituti i Prishtinës për Studime Politike dhe Qendrës për Dialogun Humanitar lidhur me arritjen e deritanishme dhe pritjet nga procesi i Berlinit. Samiti i procesit të Berlinit do të mbahet pas 2 javësh në Tiranë për herë të parë jashtë BE-s.